Drejtësia greke ka mbyllur pafajtor dosjen e vdekjes së shqiptarit Pëllum Mar Nikolaj në qelitë e paraburgimit në Athinë në gusht të vitit 2016. Gjyqtari i çështjes i ngarkuar për të realizuar hetimin gjyqësor nuk ka ndërmarrë ndonjë veprim hetimor, por ka vendosur të kthejë dosjen gjyqësore në prokurori 2 vite pas ngjarjes, duke rekomanduar që rasti të arshivohet. Për këtë vendim, avokatët e familjarëve të të ndjerit janë ankuar pranë organizatave të mbrojtjes së të drejtave të njeriut në Greqi. Komiteti Shqiptar i Helsinkit është vënë në dieni të zhvillimeve nga organizata partnere në Greqi dhe me një deklaratë njofton se do të kërkojnë ndjekjen e mëtejshme të çështjes. Emigranti shqiptar nga Lezhë, Pëllum Mar Nikolaj, 29 vjeç, humbi jetën më 3 gusht 2016 brenda rajonit të policisë në lagjen Ano Patisja në Athinë. Familja e emigrantit është njoftuar për vdekjen e tij në datën 12 gusht 2016, në të ditë pasi kishte ndodhur ngjarja. Ata pretenduan se i afërmi i tyre është dënuar nga policia greke, çka ka sjellë si pasoj vdekjen e tij. Ndërkohë policia greke pretendon se 29 vjeçari është vethedhur nga kati i 4 i rajonit të policisë, Kato Patisja, duke pësuar dëmtime fizike që i sollën vdekjen. Referuar autopsisë, 29 vjeçari nga Lezhë ka gjetur vdekjen si pasojë shëmbjes së trurit nga një traumë rënd mbi kokë. Autopsia ka konstatuar thyrjen e kafkës, shëmbje të trurit, plagë në kokë, hematoma dërmishte të kokës, të trupit dhe gjymtyrve. Ekspertët grek nuk kanë përcaktuar shkakun e sakt se nga ka ardhur këto dëmtime, pasi sipas tyre ato mund të jenë pasojë dhunës së ushtruar apo dhe erënies nga lartësia, siç pretendon policia e Athinës. Autopsia e kryer pas mbërritjes së trupit në Shqipëri konstatoi shenja të fikjes së cigareve në gjoksin dhe në shpatullat e të riut. Ai kishte shkuar në policinë greke për të firmosur dokumentin, pasi ishte lënë nga gjykata në masën detyrim paraqitje në lidhje me një çështje për të cilën ishte në hetim. Avokatja e familjarëve të emigrantit kanë konstatuar se shqiptari është dërguar në spital pas ngjarjes, por për 5 orësh lënë pa ndihmë mjekësore, ndërsa 10 ditë më vonë të afërmit kanë arritur të gjejnë trupin në një morgë të zonës.